Po pra, në Gjermani, se kjo është pyetje tjetër, kjo kokaina konsumohet këtu apo transportohet? Po, pra, kjo është pjesë trafiku që konsumohet. Ne po ka ndryshuar pra kohët, në tani. Do të thënë këto laborator ne, sa prodhojnë, tani po flitet për kokainën si një cigare ashash. Përveç kësaj, po kjo mos mendojmë ne konsumojmë. Shqipëria konsumon kokainë. Patjetër. Dhe nuk është e gjithë ngarkesat të cilat kapen. Për transport. Sa kilogram janë kapur? Tash flasim me statistikë. Shumica. Do të shiko, ngjeni të lutem. Jo, duhet të shpjegoj diçka së shumë. Okej, po këtë pjesën e sasisë së këtij operacioni, edhe infrastrukturës që është kapur nga SPAK-u, a është një infrastrukturë që përballon prodhime të mëdha dhe a është për transport, a është për konsum? Tash ti mbetet në sipërfaqe më vogël. Po sasisht mbetet sfida që në ato 48 tonë të lëkurës duke bërë një ekspertim profesional të nxjerrë se sa do ekstrahoj kokainë. Sa do ishte sasia që do të përfitoj. Po, dhe duke kuptuar se sa do të ishte sasia, atëherë do kuptonim se sa ka nevojë tregu i brendshëm dhe sa do importoj apo do shkoj do çoj në me kuptuar realisht kapacitetet e organizatës. Duke patur në konsiderat faktin e 48 tonëve që janë të lëkurës, duke patur në konsiderat mënyrën se si kanë riskuar tërë grupi organizuar për të bërë këtë trafik të lëndës narkotike, pa tjetër mendoj që destinacioni i të pak të ngjysë se sasije do ishtin vëndet e Europës perëndimore. Mbetet sfide për prokurorisë posaçme për të kuptuar më pas pa. Për të kuptuar rrugën se si do transportohej ajo në vendet e Europës perëndimore, por mbi të gjitha me atë që të dy gazetarët thonë me të drejtë punën e financimit. Ktu është një financim shumë i madh. Atëherë mos kemi të bëjmë ndonjë sindikat të krimit të organizuar që një grupe të caktuara të krimit të organizuar. Po thua jo një grup, shumë grupe investojnë për të realizuar një proces të tillë se është e pamundur. Ja, dhe kjo është sfida e prokurorisë posaçme. A do mund të identifikoj investuesit e këtij grupi investitorët që në rastin e hetimit të plot do të quheshin kokat e grupit. Që të ndalojmë tek hetimi plot. Duhet duke ju referuar edhe asaj çka kemi parë në historikun e mëparshëm. Nuk e bën këtë grup ndërkombëtar fakti që janë kapur 3 kimistë, një venezuelana, 2 kolumbian. Do me thënë, grup, roli dhe profili që ta sqarojmë se zoi Beci thot kimist. Profili i tyre është i fundit. Çfarë pozicioni kanë pasur ata? Ata janë kimistë që do realizojnë ekstrazimin. Kimistë të cilët ndanin kurën e gjetit nga kokaina. Bënin gjithë procesin kimik. Në pikpamje të grupit strukturuar, në pikpamje të organizatës kriminale, mund të themi, këto janë fundi kavallit në procesin e hierarkisë organizatës kriminale. Prandaj nuk e bën ndërkombëtar operacionin dhe goditjen fakti kapjes së 3 kimistëve që paguhen me rrogë. Ndërkombëtar e bën fakti që ka kaluar në shumë shtete, e bën fakti që në vendin e Amerikës Latine është marrë informacioni, e bën fakti që dy nga shqiptarët apo një prej tyre mund të ketë qenë i lidhur me kartele të rëndësishme të drogës andej. Të gjithë këto elementë do duhen të analizohen nga prokuroria e posaçme me veprime konkrete për të shkuar te ajo që tham. Kush ka investuar dhe kush janë organizatorët? Për një gjë e themi me siguri sot në tavolinë, që këto emra nuk janë kryesorët. Nuk mund të jetë kryesor njëri që ka dhënë shpinë me qira në qerek për t'u bërë laborator. Nuk mund të themi që njëri nga këta persona me që ka qenë aty u ka për shkak të pandemisë është kryesori. Po sigurisht kontaktet e dhura, siç thot zoti Kasapi, do të çojnë në rrugën e posaçme. Po ai mund të ketë qenë i punësuar dhe ky ka qenë roli i tij në organizatë, po jo domosdoshmërisht. Investimi është i jashtëzakonshëm edhe në pikpamje të kriminologjisë, grupet kriminale nuk rrezikojnë kaq shumë. Okej, se SPAK-u i ka konsideruar organizator 3 prej tyre, po të vendos pak në Skype profesor Karamuçon, i cili nuk ka mbritur dot në studio për shkak të angazhimeve, po kemi mundësi që të lidhemi me të drejtë për drejtë në Skype. Nuk e kemi regjia, do më lajmëroni kur e keni ti. Të lutem. Bleona, aty ku e lam pak a shumë, edhe kthehemi me grafikën e emrave. Ose më saktë, më nxirni pak njoftimin e SPAK-ut për të kuptuar saktësisht se si ka cilësuar prokuroria e posaçme grupin e personave të paktën për shqiptarët edhe për të kuptuar rolet. Domethënë që njoftimi zyrtari prokurorisë posaçme nuk janë përcaktuar rolet. Nuk janë përcaktuar rolet, por shfolu për tre kryesor. Saktësisht, SPAK thot ose okay, kemi edhe këtu domethënë, por thot që
Janë përfshirë financues, transportues, përpunues dhe shpëndarës. Kush janë financuesit? Nuk e thotë se kush janë. Do me thonë, ne brënda tyre emrave, kemi dhe financuesit, dhe transportuesit, dhe organizatorët. Kjo është ide. Do me thonë, kemi financuesit, transportuesit, përpunuesit dhe shpëndarësit. Ok, dalim të lista e emrave, të mundohemi me Hamendi të kuptojmë kush mund t'jen financuesit, kush mund t'jen shpëndarësit, kush mund t'jen... Do me thonë, dim me siguri që këta janë